Atë herë kënë koha, unë kënë më kënë thëmi i vogël, na jena kënë dy vlazën e një motër, jena shku në shkollë, jena shku me dhanë, jena shku me lëpë, jena shku me djemë, me qika, kënëshëm, edhe me qika, kënëshëm. Kini që vesh të djemë e një vajzë, apo? Me qa mërshë atëherë, kush punoj kënë familje? Baba ka punu në Zveçan, atëherë. Të shë vlavë rrët, edhe ajtë një përnojke, të shë me kualë me që sufar, me tukë, se na këna pas tukë shumë. Qa më bjallë shë atëherë? Grunë e kalamat që të ma farë pasullë. Edhe këtë këni punu me dorë, atëherë s'ka pas? Kretë me dorë, pula maj shumë, gjonë maj shumë, vjeta, pastërmen, tonat, pula tona, vot tona, mishin tonë, tash... Këtë taze? Kretë taze. Bije, si përthejnë ta. Bija. Të rga ma gjë, ti si i vogull, a e ka në tërë, a e dalë me dhe, me jatë. Që vanë, a e ka? Po qësh, jo vallohi, besa bes, ja këmëru edhe një këjshije 3 vjetë. Falat e si jemë pare. Po, masi i kishëm dhe të tëna, lëp të tëna, edhe ata milëshojshën e atër i theshën kulaqë. A di kulaqë me qitë me pite. Po. Dy kulesh në veti qitra une. Njo për lepët mija, njo për dhenë të atyne, këjshive. Sa vjeqar ke qina të herë kërë? Vëllohi, dhejnë në 13 vjeqë, 14 vjeqë aty. Adin, i keru dhe? Po, vëllohi, po ty. A dhe me thmit më halës ato? Ja, me thmit më halës, lushëm petas, lushëm gjithë qyrë. Gjithë qysh. Atër top s'kini pas, qysh kanë qenë? Ja. Lëjnë veç me shtoga. Me shtoga lushëm petës, lushëm biznes kështu. Qysh... A ma e një knatë? A i, paj, valohi. Qa e knatësi u konsajnë, a konë adin thmije, trije, po t'i bë. A që të rëgëm shkolla, ke pas mundësi me shku? Shkollën e shku dhe në 7 klasë, e të një mas 7 e lashë, Pse të një baba u plakë e dulë për zveçani e s'kishëm, unë të një u duhë me shku, me punu, kishën Dubrovnik në saftatë atje, ku najrë përt, ku më punu si thmi. Sa vjetë i ke posë këtë? Vëllohë 16. Tërgëm, a u gëzove kur punojshë vetë dhe bëjshë? Po, qëshjo, qësh su gëzove të një, e kisha babën e nënën e vlavën e motërën e, Jo që isha porë, edhe ka pa. So nejtë atje? Një 2 vjetë atri këm nejtë, po, jo pa orë, po, vishëm gjithë 3 mujë, vishëm, e kur vishëm u gëzejke në una, baba, ta una. E për ty, a u konë e fështira atje me jetu pa familje? Po, valohaj, paj, qërë nësë përja besojmë, po, në edhe vetëm këm pa në gërbet, ta në djemë ti këm gërbet, po, i ma zërë, s'ka qysh. Maran, veç s'pe kemë shumë bërë, këtu punë s'pe ka, pare s'ka, si s'ka punë s'ka pare. Zori dhëtë edhe dhëtë me darë? E, zori, se kanë dojtë bilithivë tërës, për dhëtë me darë në më shku, me i marë rrugë, valohë që ka zekë një djali jemi, së dhe gjallë në Angli, valohë i tha në përlëshku në dalë koma tëre, Zdinë qëfar veni, pasha zote, tha, në kanë zote në policia, në kanë quë, në kanë ljohë, në kanë i disë, të në mas një mujëve, tha, i na ikë, e të në Angli u dollë. Në kokalaj me dollë atje. Edhe në vend të hujë, qërë veni jëtë, bëllës të biliqi me teme me sene, për maj mirë është se Gjermania, për neve. E, qështë. Tani të rëgëm kërë u këtheve në Kosovë, qa bëjshë tani? Mas punës atje qelja, mas 3 vjetë. Ja, këmë punu gjithë. Këtu qa ke punu? Këtu të një u këtheva, apet një shkuë, se u këndri shkupin në gjatë të tretën, erdhen në murën, në gjatë të pesën, shkum atje me ndërtu shkupin, me ndërtese, me kanalizime, me kretë, shkum. Këmë punu të një atë, të një gjatë e gjartën, me të 26 të 9 mujë, i më shku ushtarë, e i më fiju, para se më shku ushtarën e,
një anë i mujdit. Kush të feje, kush ke mësit i jote? A ke gjithë nusën vetë, a me mësit? Jo, valoj, ja laj vetë, ja vishë doja i nusës. Mm-hmm. Ajë të rëgëm, ata dha nusën me hera? Jo, valoj, jo, atër i vënëshin. Vënëshin, a? Jo, për i vënëshin, se atër qezi, për shemëm, sa qezi në ka për kukur. Dui kira, tri, qezi mëre. E sa vetë i ke pas, kur je feju? A, ma të mërin, kur 24 vjetë. E nusë e sa ka që? Nënë mëjtë. Po. Tërgëm, e ke po, para se... Kur se ku po vishë qatë notë, mas poli... Kur jeni martu? Po, qatë. Ma sove je martu, oqë? Masi që je feju, ma sove je martu? Në gjartë e gjartën, në 7 vetën ju martu. Mas 3 vjetë? 3 vjetë. E diçka. Tërgo ma gjë, a ki bo dorësëm atëherë, që shka qenë dorësëm? Po, qërshja dorësëm. Qure, atëherë e konë dorësëm për një me. Atëherë kanë zi me dokazonat mëj. Mm-hmm. I në konë dy kohorë për shremëv, kush deke me bo dorësëm, kush kisha, dhe? E preshin një koha, një lupa, dy ki, preshina, e të një tonë hongëshëm një sahanë, për shremëv, 8 vetë, 10 vetë, unë shumë një sufër e hongë shumë, u knashë shumë, asë flama, asë kur gjohë. Tash vetë, masë, i alla flama, i a këjë, pështu, masë zëmë. Pa, gjohë, për i ke shpenzimet mëlloj atëherë për me bo një dorsë? Paj, po, valohi. Qa, do është një pje nusës? Nusës? Atëherë, valohi, gotë ma shumë edhe si dukatë, si bleshëm. S'ka pos, ma pak dukata? Jo, ka pos, po i bleshëm edhe dukatë, për shembull, 2 lira, 3. Ja, si në gjire, rrallë, visha dhe lirë të adin. Po, ato ka tesha të shushin? Po, 3-4 ka tesha të ishin. Trega... Qëllima, jona, gjithë ka. Ata i bishin edhe bob steme, non steme, vlov teme, mëtër steme, tesha. Maru në kështu. E zotin, arru. Tash, as të bje kush senës, kush gjithë. Apo të pilqen tash dorës ma të shpëpu? Në për hotela, vallohi, më thirin, veç një herë më konë si vjetë se më thirin, atë ftesët së dikëm, për nuk për mëj mi boshë. Muzika. Muzika, shumë. Atër në bërë, atë me të pona, me këngëtarët mirë, me tana lezetë të konë. A ki posë të ndorës më në tonë e këngëtarë? Po, vallohi. Kush ka kënu ndorës më tonë? A i, kush ka kënu? Kush ka ditë në kënu? I bish broja, req goshi, me meti në konë, ata në traka janë, matë mirtë. Halloj ki... Në traka. Sa mirë. Tërgëm, me qaj një shku me marë nusën atëherë, ka posë kjerë? Jaj, jo s'ka posë kjerë. Vesh, me kualë, i mleshin me... Me qëllim, asë. Me qëllim, e me dëfarë janë është i theshin, edhe këtu në... Qitëshin do kashtë, edhe këtë një farë qëllimi, adi në kerë, mm-hmm. Hipshin bulashin ato të 2, 3, 4, 5, e nusën, e kur vike nusëja këtë, e qitëshin një djallë vëgull, para duvak, i baje ge kështë, e qësë u farë. Qa jep këta një nusëja ati djallët, a jep këna i sen? Pa i shqyqera, se s'ka posë. S'ka posë. Valo, e shqyqera. Hajtë të rëgëm kër e peti nusën për ertë para të pëlqej. Valo, e dhe me të kalzu, më pëlqej, për jo bashkë. Se i shko si në hafërme. Tërgëm, qështë e ke kalu me ta? Mirë, valoj, dhe që të mirë. Ja, mirë, të fartë, vici këm posë me që të mirë. Po, e të hajtë tërgëm, kur ke shkuti për erëpar të meqtë. Atëherë jënë ka ndollojna. Mja bo dhondrët, ati ka më poti? Ju, janë i sinjoni. Qa? Se në shkum, ato nga ato për skaj, për në shkum me bujtë, veti pestina. Shku me morë bajegi për spari, ku shku një që aty punekën të rishefës, e tha, theke, dëmja kopë që lymin, milazimit, thash, jo valoj, aj, një plak, babgjyshi, i kësoj nusës, tha, milazimit, tha, më mangus bënë heqë, a besës zotër, a më kanë dirë, a më kanë dirë, ku, që më kanë dirë, fërtë, ndryshë nuk bënë, a besës zotër, dhe valoj, së më prekën kërë gjohë si që sen. E bëjtëm atë natë, nësit natëje, këna honë kaftjel, në kërë nusën, unë atë krapër e kra me nusë,
ata ishin plot aty, erën të fuj. A që të rëgëm, pësa atër ja kam po dhe nurve këto lojnat? Ba e gësi hajgarë, por nuk është hajgarë, ja më të ashtë që i të vërë, më të prish për në tëllë, për shem më thuj të i vërë. A kam po së dhe nurë që një dhënua? Po që është jo plot, po shë zhutin, po, po valohë, ja po. A që të rëgëm, sa fëmi i ki? Unë i kam, gjallë i kam, 5-6 djemë, e 3 qika, 9, 2 më kanë dekë, 19 mi këna posna. Në i në konë fabrikë. Mashallah. E, sa u konë e fështirë ty si babë mi rritë gjithat? Po e valo e fështirë, po në isha si mjeshtë. Mm-hmm. Në herë këmë përnu në Ljubljone, mas më romë në Ljubljone, të në ira këtu, të në imnalin këtu katonorës, atër s'kish mjeshtë në për katonë. Mm-hmm. Po s'mu isha mi o rrethë mërë i qka më thershin. O, zhutin, arujta. Bof mirë, aq. E mirë, gjithë, faleminderit, shoqërsini mirë. Tregom, aq, ai ke martu gjithë fëmijë? Po. Të gjithë. Ajo ke gjithë fatin e jetës vetë, apo e kanë gjithë? Po, po të kallëzoj drejt një tre, vetë uja dy ja kumë gjithë, e tjertë jo, tjertë vetë i kanë gjithë. A tregom, aq, a ma mirë që i kanë gjithë vetë, apo me mëset që shka që i të vetë? Qëre, me konë si bonë, në rahat, ma mirë, vetë si kanë gjithë. Se jë me thonë, vëlla, ja po shirën bobës, a në unë, sa, po, i shola hajri delë për tonëve, vetë i kanë gjithë, po shë zhutë, mirë për kalunë, që të të mitë po. Që kalunë ti me reja, pas ke reja ka la blakë? Me reja, vëllo, unë e mirë e holla ma. Pse? Holla fulli, unë e s'flasë. Holla pingut s'ka pak? Po, ka pak, po. E të rëgëm tash në pleshni, që shpo kalon ti me përme hallën? Ja, pa, vëllohi, unë e pi rigoti ma farë se aja mu. Pse? Pse po, se aja pi konves për mundet, unë e kështë dëron për i bëj. E në tri atë ka këqyrë nusjat? Po, vëllohi, ja, në tri mi ka këqyrë thmin, mi ka këqyrë plesht, si në rësh nuk bën heq, tash plesht si këqyrë kësh heq, ma zë ma kesh. Pse o, s'pidoj plesht tash? Pse? Unë nuk pjallon fojnë femna, po djemi, tonëve djemi pjallon fojnë. Se valohi, më koqi djali edhe aja s'ko qare për e këshirë, po s'po dënë, jo, unë ko femen, du mu martu me ty, vishë ples du, o po, hishë mu qofrë, ty, si e për mu, si këshirë aja pleshtë, aja sërgjon puna sajna, valohi ja, se s'gata. Që të edhe një pytje, për rinin ditët e sëtme, apo të pëlqen rinia? Po më pëlqen vish me shtu mjekra jo, vëllohi. A kina i përësi për ta, qaj u kështë? Unë e kisha thonë që të mjekra më smeqit se mjekrën ku të plokë, ndosh me shru koku bëllë, se leshe nuk bo njeri, edhe është puna se unë e kisha përësit ku të fijur, më fiju që është duhet, me kriju familje, se jë për 6 muaj, për mëtë u dova, me lothë minë jetima, sakoqeve, ajo është katastrofë. E pëse po dova, në që si pas me timi tani? Pse? Po. Për i budaloqeve. A gja, kini pa mbeza, kini pa kalohi. Po valohi. A po doj? A zhoti në rujtë. Ja, po ki ku me najt me ta me? Si këmë ato, a dhe vishë kërë vinë, po, Allah. A po të mungojnë që i të? Aj, ma shumët. Qaj po më pengonë ma shumët, po s'pe kështë më bo. A i kështë përshëndit për mes kamerës, kënë e kështë përshëndit për mes kamerës? Tonë i kështë përshëndit krejt, po pavarësin ma shumët. Në qikë djollit, e kojëm pavarësi. Sa e vëtë bukurja pasë? Po, edhe u shku në shkollë, i shola, i shkën shkolla. Mirë në fakultet, mjekësis, e kanë prënu me 10, e kumë posë qefë shumë, edhe mi dhe pare, une. Pja vlej, kam jadhonë edhe të penzinë që i të? Jo, penzinë që jadhonë krejtë ju, për shë zëtë e vishë. Jo, ka pak, po, ja, po, ja. Mi për gjithë mone e pretë gjyshen, mi dhonë të qka. Po, vëllohë, jo, ka dirë zëtë i kemë pare, sa për, më bojdore, kina. Me kodi shka ngosh fërt, ju lypi djemve. Qa po pën tash gjatë ditës të shpia?
Păi, i kam që aty dhe pula, ane këne në parabër, ja drun, ja ne, jo për shkoj në për të ponë, shkoj shumë, e këm kjerë një groj kjerë të alo. Po, për shëzë, e për dëqët. O, që në të falendroj shumë për kohën, edhe që më treguve për jetë të tonë. Shqyqyrë, si në mirë.